Banor të krainës e lumit të Vlorës janë bledhur sërish për të protestuar kundër një projekti të qeveris. Bëhet fjalë për ndërtimin e ujësjellësit në fshatin Kuç, i cili do të marë ujë tek lumi Shushicës. Me pankarta në duar dhe me sloganin Larg duart nga Shushica, banorën thonë se lumi është i vetmi burim për ujitjen e tokave bujësore, ndërsa ndërtimi ujësjellësit do të ndikojë negativisht. Realizimi i këtij projekti ka dëme kolosale në të gjithë zonën. Në radhë të parë, ky projekt i devimit të lumit prish balancën jetësore të gjithë krahinës. Atë balancë që është dashur qindra vite për të krijuar. Jemi kundra këtij projekti që kanë bërë, se këtu janë mira banor që jetojnë në këtë lum, janë mira krerbaktie që jetojnë në këtë lum, dhe ne jemi kundra këtij projekti. E nuk do të lejojmë që ne të na marrin ujët e të kalojnë i marrës. Në këtë tubim kanë marrë pjesë banor të 37 fshatrave ku kalon ky lum. Ata i kanë bërthirë kryeministrit që të shikojë këtë projekt, i cili ka vlerën e 9.5 milion eurove. Ne nuk kërkojmë në gjithë tjetë, kërkojmë vetë e mujtë për vadit tokë atërë, nuk kërkojmë, nuk protestojmë që të përmisëm e diramën. Ky ujë është jetë për ne, është e ardhmja jonë, është zonë e bukur. Nuk mendoj se qeveria mund të ketë informacion të plotë, kjo është informacion i bashkisë, se i marrës. Protesta zhvillohet për të katërtën herë në këtë zonë.